Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Vuani nga gjëndra tiroide, atëherë hiqni dorë nga këto ushqime. Nëse vuani nga tiroide janë disa ushqime që mjekët do t'ju rekomandojnë që të mos t'i konsumoni asë njëherë, Kjo pasi ato mund të prekin të gjithë proceset metabolike në trup, shqetësime që provokojnë tiroidet, jo do mos do kërkojnë trajtim jeksor me ilace, janë edhe disa ushqime të cilat mund të kenë efekt negativ dhe duhet të shmangni, në gjdo rast nëse vuani nga një shqetësimi tiroides, soja, ju duhet të konsumoni një djetë me sasi minimale të sojës, pasi ky produkt u shqimor pengon absorbimin e trajtimit në rast të pomerni medikamente. Sheqernat Të evitosh produktet që përmbajnë sheqer të rafinuar është të lbësore, bi të gjitha nëse bëhet fjalë për së mundje autoimunet të tiroides. Këto ushqime mund të kërë një efekt negativ në pankreas dhe në funksionimin e ti, që mund të reflektohet me një rezistent ndaj a insulinës. Kjo mund të reduktojnë ndjeshëm nivelin e hormoneve dhe të dëmtoj tiroiden. Kafe Reduktimi i konsumimi të kafes është i domos doshëm në rast të keni ndo një problem me gjëndrën tiroide. Edhe pse konsumimi i kontroluar i kafes nuk është i dëmshëm, një sasjet e pruar kafeje mund të dëmtoj seriosisht të veshkat, ushqime të skuqura, reduktoni konsumimin e ushqimeve të skuqura nëse po kuroni pasi ato pengojnë i lachet të kryen funksionin, madin ndikojnë negativisht në prodhimin Natural të hormonit tiroid Gjëndra tiroide ndikon gati në të gjitha proceset metabolike në trup për mes hormoneve që prodhon që regullimet e tiroides mund të përfshin nga një fryërje e thjesht që nuk ka nevoj për trajtim të kshumimi që lizave kanceroze. Grat janë më të rezikuar atë preken nga së mundjet të e tiroides veçanërisht pas shtatëzanis dhe pas menopauzës. Problemi më i zakon shumë i tiroides lidhet me prodhimin jo normal të hormoneve, varstirë stasisë këtyre të fundit, pra më shumë apo më pak nga sa duhet, trupi ynë përjeton shenjat të ndryshme si lodhje, humbje peshe ose shtim në peshë, Nëse jeni duke vuajtur nga ndonjë një qëregullimi tiroides, disa ushqime mund të kenë një ndikim të rëndësishëm në energjin, peshen dhe shëndetin tuaj të përgjithshëm. Parës të të listoj mushqime të cilat përkesojnë problemet duhet të dini gjëndjet më të zakonta. Shumë hormone quhet hipertiroidizim. Prodhimi pa mjaftu e shëmi hormoneve qo në hipotiroidizim. Sheqeri Hipotiroidizimi mund të nga dalsoj metabolismin, kështu që mundësia për të fituar pesh është shumë e lartë. Nëse keni hipotiroidizim, shmang një ushqimet me sheqer, pas janë të pasura me kalori ose as pak lëndu shqyese. Nëse nuk mund të eliminoni, sheqerin nga dieta juaj atëherë zvogëloni stasin që konsumoni. Ushqime të skuqura me indyrna është zbuluar që indyrna të prishin e trupit për të absorbuar i lachet e zëvëndësimit të hormoneve tiroide, si dhe ndërhy në e tiroides për të prodhuar hormonë. Nëse keni një qregullim të tiroides, është më mirë të eliminoni ushqimet e skuqura dhe me indyr nga burimet të tila si gjalp, majonez dhe margarin. Kafe Nëse jeni të varru nga kafja dhe keni probleme me tiroiden tuaj, kënë doshta është një i keqë që do të mërni gjatë gjitë ditës. Sasi të moderuarat të kafes, nuk duhet të jenë shumë problem, por sa e jajte për të kafeinës mund të ndikoj në gjëndrat të cilat sekretojnë hormone, gjë e cila mund të qoj në lodhje dhe problemet të tjera me tiroiden. Perimet Duhet të jenë baza e një djetet të shëndechme për njërzit, por duke se ata që kanë probleme me gjëndrën tiroide, duhet të shmangin lakra si brokoli, lule lakra e të tjerë, pas të i këto të fundit mund të ndërhynë në prodhimin e hormoneve tiroide. Nëse vuani nga një qregullimi kësaj gjëndre, nuk është nevoja të eliminoni plotostisht perimet, por përpichuni që të kufizoni marjin e tyre. Soja Soja mund të pengoj thitje në hormonit të tiroides, Kjo vlenë për njërësi që vujen nga hipertiroidizimi, ushqimet të përpunuara që përmbajnë nësoj nga pluhura dheri të këqumështi i sojës mund të përkesojnë problemin shëndetësor. Këto janë shenja që tregojnë se ditëshka nuk pëshkon mirë me gjëndrën tiroide. Ju ka plokështia që par njësor dita apo ndoze kunder ta, jeni më energjik së që duhet. Djerëstis një shumë dhe ndihë një në angë, atëherë mund të jetë faj i gjëndrës të tiroides. Tiroidja është një gjëndrë në formë fluture, në pjesën e përparme të qafës dhe cila prodhon hormone që kontrollojnë përthuajse të gjithë aktivitetin metabolik të organismit. Kur nivellet të hormoneve janë shumë të ulta ose të larta, mund të përjetoni një sërë simptomash, të cila ndikojnë drejt për drejt në cilësin e jetës tuaj. Shtim ose rënje drastike nga pesha Një ndryshimi pa shpegu e shumë në pesh është një nga shenjat më të zakonshme të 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 gjëndrës tiroide. Shtimi në pesh mund të sinjalizoj për nivele të ulta të hormoneve të tiroides, një gjëndje e quajtur tërhipo E anasilta nëse tiroidja prodhon më shumë hormone, se sa trupi ka nevoj, atëherë mund të humbis një peshë në mënyrë të papritur dhe kjo gjondje një ndryshe si hipertiroidizimi. Hipotiroidizimi është më i përhapur të njërzit. Ronje flokësh Ronje e flokëve është një tjetër shenje mos balancimit të hormoneve të tiroides, si hipertiroidizim ashtu edhe hipotiroidizimi mund të shkaktojnë në rënje të flokëve. Në shumë raste, flokët fillojnë të rriten sa po trajtojët së mundja. Rahje të shpeshtat të zemrës Hormonet e tiroides prekin po thue qdo organ në trup dhe mund të ndikoj në shpejtësin e rahjeve të zemrës. Personat që vuajnë nga hipotiroidizimi, ka në rrahje më të nga dalta zemre se zakonisht, dërsa hipotiroidizimi mund të shkaktoj për shpetim të rrahjeve të zemrës, mund të shkaktoj gjithashtu rritje të tensionit të gjakut dhe një njëndjesi sikur zemra po del nga vëndi. Öjntje në qafë Öjntja ose një gung në qafë është një shenje dukshme që diçka nuk po shkon mirë me gjëndrën tiroide, Gunga mund të shfaqe si në rastin e hipertiroidizimit, ashtu edhe të hipotiroidizimit. Ndo njëherë, ëndja në qaf mund të shfaqet edhe përshka këtës të mundjive të ndryshme të tiroides, gjëndra që rritën brënda tiroides. Ndryshime në humor Të regullimet të tiroides mund të kënë një impakt të dukshëm në gjëndjen emocionale, humorin dhe sa energjik jeni. Hipotiroidizimi i bën njërzit të ndjen më të plogësht, më të lodhur dhe më të stresuar. Ndërsa hipertiroidizimi mund të shkaktoj angë, probleme me gjumi dhe nervozizëm. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, Nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato, falemin derit që e pat videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit.